Jam të bo testin e sheqerit edhe jam lutë shumë. E kum dhonë një herë gjokin për herën e parë, më kanë dhonë një sëk me pi, e i shkon si me pi shurupin e baklavës, I swear to God. Tash ti mas një ure, apet më morin gjokin, tani apet mas një ure më morin gjokin. E ti u knaqe, tu pi kafe. Qysh më nuk knaqon, jam të të bo spektakël, jam të të qëni me kesh, jam të të bo show. I got it to bo. Ja, po, merci. Au. Edhe 2 orë kena me prit qëtu. Edhe 2 orë. O, zot, shase kam bile. Inshallah. A mos sa baklave në sa trileqen e hanë kja, së më kisha që në dinë se ka. Ani mo tash jam të në Kosovë s'të më del negativ. Unë veç në të hong baklava kam me me. Shka s'po hekshin graut. Ju burra të knaqët. Që do u knaqëm. E pesta kafe, guys, që atë e mora, është ajo e për kafe falas. E kishim me pi kafe fale, pesta që jam të pi, edhe hiq mos me desh me pi, nëse është fal, pi. Unë s'guxoj, mos ta kërka me pi një. Po vazhdojna me marrjen e gjakut. Më të një biciklet. Lirim, kujt mendon që ka me ngjo bebja? Kisha pas qef më konë një përzierje neve dëve, edhe pse e di që ka më përgjo mu që për. Shty. E shumë. Babën manken, djali top model. E nanën? Nanën të lëm. Nanën të lëm me shërbet. O, zot bre. Hanën shkojnë në Kosovë dhe hajnë atë lëmë e baklava. Yes, hanën kena me në Kosovë edhe bani gati trileqët, qebapat, Baklava. Flijat, Fli. Se kena me jav faru. Një termin nuk e ka hup, guys. Edhe atë që janë punë për më të thjesht që veç pak ta morin gjokin të ketë ka orë. Thank you, baby. Peshe, që po për ju borat, ju borat, ju. Ne, se ti veç ke orë, se s'ke bën. Ti E më qa me mirë ba, që ne, do ose ta gjokin ma, vend tem. ose ta ma. Pak ja nuk më vjen rezultati sot, po më vjen të honën. Ju kallzojna në Instagram. Po, ju kallzoj në Instagram, tek elona.she. O kon testi ma i zorqëm që më ka ro rosti me bo qika ekstrem, ekstrem zor për mu. Në fund, pak para se me kry, e kum vjell atë sukin që e kum pi, se nuk e dia edhe ne jam fobike e gjokit, do me thonë nuk e duroj hiq. Edhe plus kombinimi i atij sukit që ish ekstrem i amël, trupi jam nuk duroj mo. Një herë kur e dhash gjokin, okej, dytën herë, trupi jam nuk duroj, kejt e kom vjell. A besoni sa shumë jam dëshpru, vetë me vitet të shta qepeshe, për pak është e kry, edhe së ne kryta. Edhe e dini çka është ma e keqja? Se duhet me bo apet. Nuk e di që shka m'ja dal, se trupi jam nuk e duron, apet ka me vjell, apet ka me vjell, 100 herë do na me bo, ka me met pa gjak. Kur ta baj testin apet, ju tregoja kum arrit m'ja dal edhe mos me vjell, ama se që pesheni është shumë zor. Është e komplikume me u bo non, nuk është e lehtë, edhe ka shumë sakrifica. Si kjo non-stop teste, non-stop me dhonë gjokin, shumë, shumë, shumë sene, ama ja vlen për bibin, është okej.